Një aksident i rënd ka ndodhur mbrëmjen e kaluar në qytetin e Cerrikut, ku një automjet ka përplasur një këmbësor. Sipas informacioneve, mësohet se makina që ka përplasur 60-vjeçarin, i cili ishte duke kaluar rrugën, i ka shkaktuar edhe vdekjen. Fatkesisht, burri si pasojë e përplasjes ka ndërruar jetë në vend, ndërkohë që policia u ndodh në vendin e ngjarjes për zbardhjen e plotë të aksidentit. Autori i dyshuar u largua menjëherë nga vendi i aksidentit, por u vendos në pranga brenda pak minutash nga policia. Në komunikatën zyrtare, policia njofton se aksidenti ndodhi rreth orës 19:00 në lagjen numër 3 të Cerrikut, ku një automjet aksidentoi me pasojë vdekjen shtetasin me inicialet TK 60 vjeç, banues në Cerrik, dhe u largua menjëherë nga vendi i aksidentit. Falveprimeve të shpejta dhe të mirë koordinuara policore, është bërë i mundur identifikimi, kapja e menjëhershme dhe shoqërimi në ambientet e drejtorisë Elbasanit të shtetasit me inicialet EH 35 vjeç, banues në Cerrik, si autori dyshuar i këtij aksidenti. Ndaj 35 vjeçarit do të kryhen veprimet e mëtejshme procedurale në lidhje me këtë ngjarje. Ndërkohë që po ashtu policia njofton se është zbardhur aksidenti rrugor me pasojë vdekjen e 20 vjeçarit, identifikuar si Fjori Sula, i ndodhur më datë 23/2023 në unazën e qytetit të Elbasanit. Aksidentoi me pasojë vdekjen 20 vjeçarin dhe u largua nga vendi i aksidentit. Pas hetimeve të thelluara dhe punës profesionale nga shërbimet e policisë rrugore, u bë i mundur identifikimi, kapja dhe ndalimi i autorit. Specialistët e trafikut urban dhe interurban në drejtorinë e Elbasanit në bashkëpunim me prokurorinë pranë gjykatës së Elbasanit, si rezultati një pune intensive hetimore dhe profesionale, bën të mundur zbardhjen e aksidentit rrugor me pasojë vdekjen, të ndodhur më datë 23 janar. Si rezultat nga shërbimet e policisë, u bë i mundur identifikimi, lokalizimi dhe ndalimi i drejtuesit të automjetit, shtetasit Aristir Dimo, 65 vjeç, banues në Fier, për veprat penale, shkelja e rregullave të qarkullimit rrugor dhe largimi nga vendi i aksidentit. Nga veprimet hetimore rezultoi se ky shtetas mbrëmjen e 23 janarit në unazën e qytetit të Elbasanit duke drejtuar mjetin tip Benz, ka aksidentuar me pasojë vdekjen shtetasin Fjori Sula, 20 vjeç, banues në Elbasan, i cili po lëviste në këmbë. Pas aksidentit, drejtuesi i automjetit është larguar menjëherë nga vendi i ngjarjes. Në vijim të veprimeve, automjeti tip Benz u sekuestruar në cilësinë e provës materiale, ndërkohë që materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë në Elbasan për veprime të mëtejshme.